krejt biografia jote personale flet se ti për pas shumë rrahjeve që ke bon, duke filluar nga femrat që i ke rënë për kafe private të diska pozihet, e deri te rrahja me Tarkanin, edhe deri te rrahja me kryetarin e burdit brenda për brenda institucionit që në rrej me Rex Balajn, ato shantazhe ti që i ke bon dhe që vazhdon me i bon me shefat policis, me njerëz të hetuesis që i ke nolë hetimet, ato vazhdoj dhe bajnë bas këti institucionit.